Ka po kanë interes ma shumë? Ka paret, ka kefe, qëtu ma shumë. Qysh po ndiheni ju kur po ju tradhtojnë për arsye, për planin 05? Deshtë me jau bo një pyetje. Çka mendoni se është arsyeja që po ndahen çiftet sot? Po kushtet ekonomike janë ma problematike, edhe s'pe di tjerat. A po mendoni që nuk mujnë mi zgjedh bashkë këto probleme rreth kushteve? S'besoj. Cila është mosha ideale për martesë? Për martesë, 27-28 është mosha ideale. 27-28. Cili mendon që i shkon partneri ideal nëse ishe kthy edhe një herë mu bo i ri, nëse të kishe mundësia me zgjedh? Unë e kom zgjedh të dashur. A keni pas në herë naj problem që ka shku drejt ndarjes? Mirë një herë, perfekt. Keni pas, i ka pranu krejt gjonat që i ke pas, do me thonë, nuk keni pas naj sen rreth kushteve ekonomike, si tash qysh po kam problem femnat? Se di, nga ona ime në rregull është, tjerët nuk e di. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Për emisioni 05, pyetja jonë për sot është: cila është mosha ideale për mu martu? Vallaj s'po di, unë një sen jam po, edhe pak. Edhe sa kishe mujt me pa vetën të martum? Ai ma herët po dash, s'po na doli nuk alo. Pse mendojnë që po ka shumë raste në tradhti, se po shumë që shumë po ndodhin tradhti? Po pse po mendojnë që po ndodhin këto, ka shumë? Pak anej, pak nej. Për çka? Ma shumë femrat a meshkujt? Që se kjo ma Se femrat? Interesi po ndikon shumë. Ka po kanë interes ma shumë? Ka paret, ka kefe, qëtu ma shumë. Qysh po ndiheni ju kur po ju tradhtojnë për arsye, se këto arsye po duken arsye pa lidhje, përderisa mundeni mi bo vetë, po ma merr mendja. Ja, vetë. A ke pas naj rast ku të ka tradhtu dikush? Kena pas shumë, po i kena kalu shyqyr. A mundesh me na e tregu na një që të ka prek ty mas shumë? Ja, s'moj, valla. A je konë me naj lidhje? Sot ka zgjat. Hala ja? Po. Kur po mendoni mu martu, ma se veç ke tema për martesë? Kur t'i boj 25, kismet. 25. Po. E ty? A je me naj lidhje? Ja, jo, vallaj, tu prit. Ti hala tu prit. Tu prit. Se s'po ja gjenti shokut një femër. Po zgjedh shoki. Shumë po zgjedh. Cila është femna jote ideale për ty? Po i vallaj s'po di. Qysh e sheh një femën perfekte që kish mujt me të bu për vete? Cila i shkon ajo? Do t'i pare që... Pa i s'po di vallaj që më thonë, ai Se na është i që edhe na i femën nëse dihet vja mundësia. nuk e di na është. Vallaj s'po di që më thonë, se A do ma shumë bjonde, brune Bjonde. na i sen? Bjonde. Bjonde. Krejt bjondinat mi shkrujt. Ze shkonat janë tjetër. A ke me ti shokin dasëm? Kismet. Keni me ja bo një dasëm të madhe po m'dokat. Ti a jendi na herë i tradhum, a ka pas Jo, rast? më farti. A ke tradhtu na herë? Jo, Kora? se vi punë. Faleminderit shumë. Inshallah ti martohesh ma shpejt edhe ti inshallah e gjen një sa ma shpejt.